Lirësu me neshen, 21 neshen, letër e letë, po futve formacionin më të mirë, edhe shënu me shumë golla sot, edhe ishte që i bën mirë ekipit bërna psikologjike, edhe neshet tjera, si kena tesh që tjena gati për neshet tjera, kena kampionat edhe 7 javë kampionat, edhe kena njësa neshe decizive jashtë, me Dinamo, me Apollonia, duhet mojnë vitë rritëm që i mështë dojnë me ekipit tjera më shkujtë. Profesor, i knaqur me elementin që po që këtë informacion? Po, ekipi është mirë, funksionon, edhe kështu që si që pallë rezultati, dhe me thonë, ishte një ekip i pa fuqishëm, por gjithse si ekipi kur fitan që nënë gulla, është një njësi pozitive për ato, që me kënë gali për neshe tjera. Po në shënohë shumë gulla, një avantaj është kjo për Sulmusit? Po, normalisht është mirë kur Sulmusit shënojnë, kanë shënu pothuaj se 70% e ekipit e i tash tonë kampionatin, edhe kjo është gjëra mirë. Për posë rezultatet që ishte e fëthedhë sotë dhe ndeshjet e tjera, mendojnë që kjo brez ka perspektivë për të shkuar në ekipin e varmë? Po tjetër, po ka disa element që janë edhe në cilësorë, edhe ne po i mështesim maksimalisht, edhe dyrë t'i kanë t'hapën atje, edhe presim të shpresojmë për ato. Fitorët e fundit e kanë rikthyer skuadrën tuaj në vëmendje për titull. Pozitat janë forcuar, si e mendon? Duhet më të rritem, duhet të ecim me fitore deri në fund, që kena mos ndajmë rival profesor që kena meshën me Ballshin tu, meshën me Kuksin atje dhe Laçin e kam jashtë në transfer meshën e fundit. Po gjithsesi as ata s'po gabojnë, edhe ne duhet më mundu që mos me bëh hapa fals më, sepse dalim direkt për luftën. Edhe diçka për Superligën. Në fundjavë luhet Super Sfida Vllaznia Partizani në Loro Borisi, si e parashikon? Besoj që do të bëhet një ndeshje konkurruese, do të bëhet një ndeshje e bukur, një ndeshje me emocione. Ekipi ka pushuar mas lodhjes të madhe që kishte në këtë ndërprerje si lidhje kombëtare, edhe besoj që ka pas më mundësi stafi për më marrë me anën fizike, lojtarët kanë pushuar, janë servit më mirë, edhe besojmë te një rezultat pozitiv që me tregu që nuk jenë rastisht në vendin e parë. Edhe me i harru ato probleme që t'kuat nga disa jo me rrallë. Edhe dolim edhe prej rezultateve negative që kishim, edhe kjo rezultati fundit ishte shumë i mirë, edhe jenë prapë vendin e parë, edhe presim për shtirë që me pas një fitore normalisht. Profesor, faleminderit. Faleminderit.